Ministri i Punëve të Brendshme Besfort Lamallari njoftoi masa të ashpra për parandalimin e zjarreve dhe forcimin e kapaciteteve operacionale gjatë verës. Ministri u shpreh se gjatë verës do të ketë gatishmëri nga shërbimi zjarrfikseve, duke kryer patrullime dhe monitorime të territoreve, si dhe theksoi se do të ngrihen stacione provizore në zonat turistike dhe në zonat me risk të lartë. Gjatë sezonit veror do të kemi gatishmëri të përforcuar, patrullime, monitorim të territorit dhe ngritje të stacioneve provizore në zona turistike, si dhe ato me risk të lartë. Po ashtu, do të ushtrohen kontrolle në resorte, hotele, restorante, beach bare dhe subjekte të tjera me risk, të cilat akomodojnë apo mirëpresin gjatë sezonit veror edhe shumë turistë të huaj, për të verifikuar masat e sigurisë dhe planet e evakuimit që ato kanë detyrim ligjor të zbatojnë. Duke ashpërsuar ndjeshëm masat ndëshkuese për zjarrvënësit. Ndryshimet më të fundit të neni 206A të Kodit Penal parashikojnë dënime më të ashpra për çdo rast zjarrvënie që shkakton dëme në pyje dhe mjedise pyjore. Ndërsa për rastet kur zjarret prekin zona të mbrojtura apo trashëgimi kulturore, dënimi shkon nga 5 deri në 10 vite burg. Në rastet më të rënda, kur zjarrvënia rrezikon jetën e qytetarëve, banesat apo shkakton pasoja shumë të mëdha, dënimi mund të arrijë deri edhe në 30 vite burg. Mëtej, Lamallari tha se aktualisht në strukturat vendore operojnë rreth 170 automjete zjarrfikëse, ndërsa janë planifikuar dhe 130 mjete të tjera, si dhe ndërtimi i 4 stacioneve të reja zjarrfikëse në Përenjas, Mat, Patos dhe Mirdit. Duke u ndalur te masat për sezonin veror, ministri nënvizoi rëndësinë e gatishmërisë dhe koordinimit mes institucioneve përgjegjëse.